Dhe për të folur për këtë temë, un kam tre pedagog, tre ekspert ekonomistë, po më duket vetë sikur po jap provim përpara tyre. Kam kënaqësinë të kem profesor Selami Xhepën. Profesor, faleminderit që erdhët. Mateo Osman, pedagog, ekspert ekonomistë, dhe Rezart Prifi, pedagog, ekspert ekonomistë. Faleminderit të treve që erdhët, tani un do jap provim përpara jush. Pyetja e parë. Sa ishte ky vendim i gjykatës që rrëzoi qeverinë? Dhe pyetja më kryesore, kaq shumë lek, po diskutojmë me gjatë kronikës ku bën një llogari me rrugën e Kombit. Kaq shumë lek për 21 kilometra rrugë. Profesor Selami. Po, mirë. Si kryetar i komisionit vlerësimi. Si kryetar i komisionit vlerësimi, po tisha i vlerësimit të ofertave, do kisha qenë shumë konservator, por së pari, mendoj që problemi i parë që del nga kjo çështje është në raportin midis sistemi gjyqësor, pra drejtësia e vendimit që ka marrë gjykata apelit. A ka të drejtë gjykata administrative apel, a ka të drejtë sistemi gjyqësor që të detyrojë dy palë të futen në një marrëdhënie kontraktore, ndërkohë që në diënin time thelbi i sistemit gjyqësor është të detyrojë respektimin e një kontrate, por jo të detyrojë palët të futen një kontratë. Dhe siç është bërë me dije, tu nuk është se kishim një kontratë e cila u anullua në mënyrë të njëanshme. Kemi patur tentativë të një institucioni për të hyrë në një marrëdhënie kontraktore, i cili në një moment caktuar është tërhequr nga kjo e drejtë. Maksimumi që një palë mund të kërkojë në situata të tilla është dëmshpërblimi për shpenzimet e kryera deri në kryerjen vetëm për atë fazë që është realizuar. Pra, problemi thelpsor, mendoj unë, lidhet me të drejtën që pas ka sistemi i drejtësisë për të marrë vendime për çështjet kësaj natyre. Mua kjo më duket që është në gjykimin tim, kjo ndoshta do një interpretim për nga juristët, por mua më duket gjëja më absurde. Nuk mund ta imagjinoj dot kurr që drejtësia të më detyroj mua të hyj në marrë vendim, të marrë vendim të anulloj një gjë për interesin e saj. Ky është nonsens absurd. Kjo mund të jetë në gjykimin tim vetëm thjesht një lloj hile taktike e përdorur nga ata që e sponsorizojnë projektin, që duan të përdorin sistemin e drejtësisë si mashën për të nxjerrë për të nxjerrë të ngjillin nga kjo është çështja e parë. Dhe unë mendoj që këtu ka një interes tepër të madh publik, bëhet fjalë për një kontratë gjysmë miliardë euro, bëhet fjalë për shtimin e borxhit publik me gjysmë miliardë euro, bëhet fjalë për një kompromentim serioz financave publike, pa llogaritur pastaj mënyrën se si është prokuruar, vlerën. Kur flet për një vlerë të tillë, është sikur flet për rrugën e Mendafshit, projektin e madh të Tiranës, apo sikur flasim për rrugën e Tiranës. Ta themi edhe publikisht, rruga Durrës-Kukës ka kushtuar rreth 1 miliard euro, dhe kjo e gjithë rruga. E gjithë rruga, pra që ishte një rrugë kretere, ishte një rrugë me vepra publike që i njohin të gjithë, domethënë tani s'ka nevojë që ti bëjmë ne reklam të madhe, por ishte një nga veprat më të vështira edhe inxhinierike. Ndërkohë që 20 km që janë rrugë e drejtë, është një rrugë që mjafton ruli me çik asfalt, edhe pothuajse është e gatshme. Sinqerisht nuk e kuptoj dot kurr logjikën e një projekti të tillë. Është për të më thënë pastaj që historia e këtij projekti, siç e dinë të gjithë shqiptarët, nis me bypassin me unazën e Tiranës, me unazën e Tiranës apo jo. Pra nis me sheshin Shqiponia me projektin e famshëm, i cili u provua që ishte një afer krejtësisht korruptive, e cila nuk u zbar dot asnjëherë dhe kanë qenë dy çështje pothuajse të lidhura me njëra tjetrën. Dhe një nga arsyet që unë mendoj që ndodhën dhe ndryshimet e qeverisë asaj kohe ishte pikërisht fakti që u bë një prokurim skandalos i cili qeveria u kap me presh në duar, u detyruan të bëjnë atë lloj makiazhi politik dhe janë rikthyer përsëri të njëjtit projekt, ndërkohë që kompromentimi i interesit publik mendoj që është realisht shumë serioz.